Qëllimi i vizitës është, si që e dini, sot edhe zyrtarisht fillon fushata parazgjedhore për zgjedhjet e parakohshme 2016. Në programin zgjedhor të Bashkimit Demokratik për Integrim, një nga 5 shtyllat programore është përcaktimi i Bashkimit Demokratik për Integrim për barazi ekonomike, pa përjashtuar dhe angazhimin e saj në rafshin e të drejtave dhe barazisë politike në Republikën e Maqedonisë. Jo rastisht sot nga zona e lirë ekonomike këtu në Tetov fillojmë me fushatën parazgjedhore për faktin që përcaktimi i ekonomik është që qytetarëve të Republikës Maqedonisë, në veçanti qytetarëve shqiptarë, të mundësohet sa më afër të kenë vende pune të reja ku do të mund të realizojnë barazinë e tyre ekonomike në rafshin e të drejtës për punë. Ne në kontinuitet kemi përcjell edhe në mandatet paraprake punën dhe angazhimin për ndërtimin e zonës së lirë ekonomike këtu, Kërçov, Struk, Likov e Gjetiu, në veçanti për obligimet që ka partneri publik për faktin që kjo zonë dallon prej zonave tjera për shkak se organizimi i saj është mbi bazën e partneritetit privat-publik dhe angazhimi dhe plotësimi obligimeve të partnerit publik në fakt të qeverisë gjithësisht të drejtorisë për zonat e lira ekonomike, ka ngecur në pjesën e ndërtimit të njës ndërlidhse të zonës me autostradën dhe në pjesën e përfundimit të projektit për prurjen e rrymës elektrike të mjaftueshme për të mund të funksionon në zona e lirë ekonomike, ashtu si që parashifet me projektin e saj. Dhe për këtë arsye, ne jemi sot që këtu që të sigurojmë, dhe me tha, menajmentin e zonës, që edhe në mandatin e arshëm, ata që do të fitojnë mandatin si deputet të Bashkimit Demokratik për Integrim, zotojmë se ato obligime dhe ato detyrime që ka partneri publik gjithësisht qeveria, shteti ndaj zonës së lirë ekonomike do të realizohet dhe të përfundohen deri në fund që të mundet zona të vijet në funksion ashtu siç është e parapamë me projekt dhe me marrëveshje.